Një aksident ka ndodhur mëngjesin e sotëm në unazën e qytetit të Korçës, në zonën e njohur si Dritat e Verdha. Në aksident janë përfshirë dy mjete, pasi njëri prej tyre, edhe për policinë rrugore, ka kryer manovër të gabuar, ndërkohë që lagështia në rrugë nuk ka lejuar për të dy drejtuesit e mjeteve të shmangin përplasjen. Nga goditja e dy mjeteve nuk ka patur të lënduar, por vetëm dëme materiale. Policia ka pyetur të dy drejtuesit e mjeteve për të hetuar rrethanat e këtij aksidenti. Duhet thënë se ky segment rrugor është burim aksidentesh. Autoritetet e qarkullimit rrugor apelojnë për kujdes të shtuar nga drejtuesit e mjeteve, veçanërisht në kushtet e motit me shi, ku rrugët bëhen më të rrezikshme. Drejtuesit e mjeteve duhet të bëjnë kujdes me shpejtësinë, po ajsa duhet të bëjnë kujdes me gomat e mjeteve, të cilat nuk duhet të kalojnë në fatin e përdorimit të tyre.